do të bëhet kompenzimi i një jave në fund të vitit shkollor. Kësi pajtimi nuk u arrit një ditë më parë në kuvend. Kështu po pretendon Ministri Arsimit Shqyqiri Bityqi që të enten thase zbashk e devijoj marveshjen. Konkludimi i takimit për bashk zyrtarisht është kjo. Komisioni parlamentar me grupet që ishtë në takim, kërkon nga zbashku të thiret këshilit drejtuas dhe të ofrohet këshilit drejtuas që të gjenë një modalitet për kompenzimin e orve, jo 5 ditë, të gjitha orve të humbura. Në zbashk, edhe të enten thanë se marveshja ishte për një javë dhe se vetëm kaq kohë mësimi humbur do të kompenzohet pasi të jetë rishqyrtuar ligji për paga. Zbashku me këshillin drejtues besoj që do të vendosim për kompenzim të një jave në fund të vitit shkollor. Këto kushtëzime të sindikatës po vlerësohen si shkelje të drejtave të fëmijëve. Këshilli prindërore do të jetë shumë këngulës dhe në fund fundit të dërgoj fëmijët në shkollë e atëherë arsimtarët ose profesorët ose mësues mos të vinë në shkollë. KMDL-një thotë se ministri Bityqi nuk duhet të pranoj kushtet e zbashkut. Qose ministri Bityqi e pranon edhe kështë atërrim, atërë nuk e di që kuptimi dhe të ketë qëndrimi edhe ti në kryet e ministrisë. Lidhur me këtë qështje, avokati popullit tha se duhet të balancohet e drejta në arsimim të fëmijeve, që nën kupton kompenzimin e orve të humbura, por edhe nevoja e tyre për pushime pranverore. Jeton Demi nga Këshilli i Prindërve të Prishtinës tha se propozimet që bëri ky organ nuk janë marrë parasysh, ndërsa shpresoi se vendimet që do të merren të jenë në të mirë të fëmijeve.